është bashkuar në këtë moment zëvendës ministri i brendshëm, që aktualisht është edhe prefekti i komanduar i Shkodrës, Besfort Lemallari. Përshëndetje, zotë Lemallari. Përshëndetje. Në fakt, një korrektim të vogël, është i dërguar i qeverisë pa i Komitetit Ndërministror për Emergjenca Civile në qarkun e Shkodrës, për menaxhimin e situatës. Pa nuk e kuptoj, po titulli shumë i gjatë, po meqense pak a shumë keni koordinator për situatën. Pak a shumë keni kompetencat e ish prefektit dhe e konsiderojmë më shumë si një njeri të komanduar, le të themi, në këtë detyrë. Dakor, sepse është titull shumë i gjatë. Megjithatë, nuk ka rëndësi shumë kjo, rëndësi ka se çfarë po ndodh në Shkodër dhe Shkodra ka 94 të prekur me koronavirus në momentet që flasim, duke u rënditur si qarku i dytë pas Tiranës. Në javët e para ishte një qetësi në Shkodër. Gati menduam se Shkodra nuk do të prekej, por jo vetëm që u prek, por pati një ritëm të frikshëm të përhapjes së virusit. Si situata në momentet që flasim? Dhe me vajtjen tuaj atje, çfarë ka ndryshuar në masat e marra për të mos u përhapur më tej epidemia? Tani, më njëherë sapo u bë dhe njoftimi për caktimin tim si i deleguar atje, vajta në Shkodër dhe të them drejtën, për shtypje parë nuk ishte pozitive. Pash, shumë njerëz që lëviznin të pa ndërgjesuar lidhur me rrezikun potencial që e priste. E thënë më thjesht, ishin si disa mina me sahat që lëviznin dhe ato çfarë kontaktonin aty mund ta përcillin edhe tek familjarët e tyre, sigurisht duke qenë se edhe personat e moshuar janë ato më të rrezikuarit nga kjo. Nuk e kuptonin se është çështje kohe. Kjo situatë një moment do mbaroj, dhe ku mbaron pasaj urojmë që mos ketë dëme të trashëguara pra nga shkuara nga kjo periudhë. Dhe prandaj vazhdimisht përpiqem që krahas koordinimit të gjithë aktorëve qendror të profesuar në qark dhe lokal, të gjithë aktorëve të tjerë, pra komunitetet biznesit, komunitetet fetare, media e tjerë, duhet mbi gjitha që pavarësisht punës dhe përpjekjes madhe që po bëjnë këta punonjës, duhet që të ekzistojë pikrisht niveli duhur i ndërgjegjësimit, pasi janë vetë në këtë rast janë vetë qytetarët mjekët e tyre. Dhe më pas janë gjithë përpjekjet e koordinuara për të asistuar, për të lehtësuar, për të parandaluar, për të ndihmuar ato familje ose ato grup mosha të cilat për shkak të situatës nuk mund të dalin jashtë shtëpisë dhe unë besoj fort dhe nga këto 7 ditë që jam në Shkodër, e kam krijuar bindje se nëse nuk është kjo, pikrisht ky nivel i duhur ndërgjegjësimi, atëherë duket sikur është kot. Prandaj ne dhe unë personalisht jam angazhuar që krahas këtij koordinimi të bëhet pamundurën me gjithë aktorët e ndryshëm, me ato personalitete, figura të qytetit të Shkodrës. Po flasim për një qytet me traditë, që do të thotë kanë shumë njerëz të artit, të kulturës, të sportit, të akademisë, të cilët padyshim ndryshën nga çdo kusht tjetër si unë e të tjerë që kanë detyra funksionale atje, kanë një impakt të Po ka një problem, u bën shumë javë tashmë, dhe ajo pjesa e parë ku dëgjoheshin apelet dhe mesazhet duket sikur ka kaluar, pra ka filluar të shpërfillet, nuk ka më atë impaktin e parë, që një personalitet jepte një mesazh dhe të gjithë dëgjonin, thoshim bravo, sensibilizimi shumë i mirë. Tani situata është pak më ndryshe. Çfarë ka ndryshuar me vajtjen tuaj në Shkodër? Dim vetëm që tregu i Rusit, që ka patur një dyndje të jashtëzakonshme njerëzish, sepse është tregu më i madh në qytet, di që janë marrë masa deri tek tunelet e disinfektimit. Jo vetëm në tregun rus. Spari ishte mbledhja e Komisionit për Mbrojtjen Civile, e cila drejtohet nga unë në pozicionin e deleguarit, dhe ne diskutuam lidhur dhe me propozimin e kryetarit të bashkisë për ndërhyrje në pjesën e tregut rus dhe Izraele, konkretisht për tregun Izraele dakordsuam për mbylljen e tij të përkohshme, pra 2 javë. Ishte mos e nevojshme, mos e domosdoshme, pasi mjafton të një vizitë në treg për të kuptuar për çfarë rreziku potencial po flisnim. Gjithashtu u vendos që tregu rus të përgjysmoj aktiviteti tregtar aty. Kjo për të garantuar ruajtjen e distancës së sigurisë, jo vetëm mes klientëve që frekuentojnë këtë treg, por edhe tregtarëve që shesin atje. Kështu që edhe ky është një vendim pozitiv. Krahas kësaj u vendos dhe një tunel dezinfektues, i cili shton masat e sigurisë për klientët që frekuentojnë tregun, pati dhe një reagim dhe vendimarrje sigurisht dhe për pjesën tjetër të biznesit, që do thotë të gjitha ato bare dhe restorante të cilat shfrytëzojnë hapësirat për para ambjenteve tyre, duke vendosur tavolina dhe karike, u bërë njoftimi me njëherë pas vendimarrjes që të lirohen,
u procedura më njëherë më pas me grupet e përbashkëta të inspektimit, ka patur inspektime nga bashkia, ka patur inspektime nga organet tjera qendrore dhe vendore, dhe unë mendoj që këto ishin mëse të domozoshme, ishin masa urgjente, por një vëmendje e shtuar ishte edhe ndaj flukseve të këmbësorëve në rrugët e qytetit, ku ne patëm një rritje të ndjeshme jo vetëm të ndërgjegjësimit pra të punonjësve të policisë kundrejt qytetarëve duke u zhuar ata që të aplikojnë në portalin e-Albania ose në adresën e policisë së shtetit për autorizimet përkatëse, u konstatua në fakt që kishte një numër shumë të ulët të autorizimeve. Kjo eci njëkohësisht dhe me masat administrative të marra nga policia e shtetit dhe e kombinuar dhe me ndërgjegjësimin përmes komunitetet ndryshme, patëm dhe rasin e thirrjes përbashkët të komunitetet fetare, drejtuesve të tyre, të cilët patën një impakt shumë pozitiv dhe të marrë të gjithë bashku, u reflektuan dhe në shifrat që i shikojë në kohë reale të numrit të rritur të aplikimeve si tek policia e shtetit, ashtu dhe tek e-Albania për autorizime. Okej, Zotë Lamallari, Shkodra është në një situatë ku nuk mund trajtohet si çdo qytet tjetër, normalisht në vend. Policia ka punën e saj, si kurse vepron edhe në Sarandë, edhe në Gjirokastër, që janë të paprekur, ashtu vepron edhe në Shkodrë, që është qarku i dytë më i prekur në vend. Çfarë masash të tjera shtes janë marrë aktualisht në Shkodrë dhe i do duhet merren? Dhe flas për grupe ndoshta mjekësh më të specializuar, epidemiologësh, ekspertësh të shëndetit publik që mund të krijojë një lloj komiteti më vete, nëse mund ta quaj kështu. Në nivel kombëtar, s'pari ka një komitet të tillë, të cilët sigurisht njohin shumë mirë ligjet dhe protokollet në fuqi për sa i përket gjithë kësaj situate. Ka ndërsa njësia vendore kujdesi shëndetësor në Shkodër, edhe ato janë ekspert të jashtëzakonshëm edhe nuk do rresh së falendëruari për sakrificën, për mundin, për shtrëmundimin që ato po kalojnë gjatë këtyre ditëve, gjatë këtyre orëve. Dhe bëj thirrje çdo kujt që t'i mbështesë ata dhe të shprehë mirënjohje dhe respekt për ta. Okej, kjo është një rapiesë, por çështja është a do duhet të kishte një lloj strategjie ndryshe për Shkodrën? Për sa i përket punës në terren, krahas procedurës normale që ata ndjekin, pra gjurmimi, shtimi i rrethit të gjurmimit sipas deklarimeve nga vetë personat e infektuar, por ka dhe ekipet të përbashkëta që janë ngritur dhe funksionojnë në terren. Pra, nëse kërkohet për shkak të garantojmë që personat të cilët janë ushtruar karantinës në shtëpi, për shkak se nuk janë në gjendje të tillë të cilët duhet të shkojnë. Keni një shifër se sa mund të jenë? Ajo përditësohet dhe tani që mos jem... Nuk po flasë karantinë qytetarësh, po flasë ata që mund të kenë kontakte, që janë pjesë e zinxhirit të infeksionit dhe tjerë. Nëse një person për shkak ka rezultuar pozitiv dhe detyrohet të karantinohet, dhe sigurisht dhe familjarët e tyre karantinohen dhe nuk lejohet dalje nga shtëpia pasi do të përbënde shkelje ligjore, thyrje e karantinës, nga ana tjetër ekipet në terren pra dhe ndihmat nga autoritetet vendore shkojnë përsëri në shtëpi për të mundësuar pikrisht dhe mos lejuar daljen e tyre nga karantina, po ka dhe kontrole të përditshme nga ekipe të përbashkëta të përbëra nga mjek dhe punës policisë së shtetit, të cilët garantojnë së pari gjendja shëndetësore e këtyre personave të karantinuar është e mirë, dhe së dyti se ato nuk kanë shkelur karantinë dhe nga raportimet e ditëve të fundit nuk ka patur raste të konstatuara pra të gjendjes të përkeqësuar të shëndetësore të tyre apo të shkeljes së karantinës. Të gjithë personat janë konstatuar që kanë qenë në shtëpi në moment që është bërë dhe inspektimi. E njëjta logjik është bërë dhe me ngritje të grupeve të përbashkëta, pra polici, inspektorate së bashku, AKU-ja, inspektorati shtetëror shëndetësor, për tregjet, për zonat e tjera, pra është shumë e nevojshme që këto të punojnë së bashku, në mënyrë që secili sipas përgjegjësive të veta të garantojë dhe të konstatojë shkeljet ose jo dhe të raportojë në komision për të parë gjendjen e ndërmjetësimit. Shkodra nuk është një qytet i vogël, natyrisht, por nuk është dhe kaq i madh sa për të mos arritur dot ta menaxhosh apo ta kontrollosh. Meqenëse në Shkodër pak ka shumë dijen vetrat se ku janë lagjet. Po veprohet ndryshe për izolimin e këtyre lagjeve? Sigurisht janë në sensin e kontrolleve 24 orë në 24 të kontrolleve. Sigurisht në zonat të cilat janë konstatuar si vatra nga epidemiologët dhe nga mjekët aty, ka një përqendrim të shtuar të forcave dhe të vëmendjes, që do të thotë edhe kontrollet e përbashkëta pra janë më të
përditshme dhe gjithashtu dhe kujdesi për të ofruar në kohë reale dhe nevojat për ilaçe, për të adresuar pra këto nevoja për ilaçe, ushqime e tjerë. Kjo është mos e normale, fakt as nuk duhet të diskutohet, kjo është diçka që është në qëllim në funksion të parandalimit të mëtejshëm të përhapjes së këtij virusit, kësaj pandemie. Dhe besoj që këto ekipet përbashkëta po bëjnë një punë shumë të mirë, parë kjo edhe nga konstatimet edhe raporti ditës së ndjeshme. Është qartë. Meqenëse sekretarja e bashkisë së Shkodrës, zonja Voltana Ademi, ka ngritur disa herë zërin për të kryer testime më masive në Shkodër, për të vënë tamam situata në kontroll. Në dijenin tuaj, ka shtim të testimeve, zoti Lamallari, dhe ju vetë keni kërkuar një gjë të tillë, do të ishte rruga e duhur për të bërë identifikimin e sakt të vatrave të infeksionit në qytet dhe jo vetëm në gjithë qarkun? Normalisht, kjo e para dhe e dyta, keni kontakte me zonjën Ademi? Po, patjetër që kam, jam i detyruar, jemi të detyruar për të bashkëpunuar, për të koordinuar, në fund-fundi po flasim për një rrezik i cili nuk pyet për çështje përkatësie, dasishe etj. Kështu që ligji dhe pritshmëritë e qytetarëve ne imponojnë këtë, dhe secili ka shumë gjëra për të bërë, shumë përgjegjësi, dhe ajo çfarë kërkohet është koordinimi dhe bashkëpunimi deri në normalizimin e situatës. Kontaktet kanë qenë të vazhdueshme, në fakt e kam thënë edhe më herët, kontakti im i parë ka qenë pikrisht takimi me kryetarin e bashkisë, nuk ka qenë sigurisht i paqëllimshëm, dhe më pas kam kontakti, po themi zyrtar, ka qenë me grupet e ekipeve mjekësore, duke marrë parasysh dhe situatën dhe peshën e rënë që ato po mbartin mbi supe. Unë mendoj që deri në normalizimin e situatës, nëse të gjithë bashkë kryejmë detyrat me mbi bazën e një mirë kuptimi dhe mirë besimi të pacënuar kursesi nga interferenca të ndryshme, por të lihen ata që janë tashmë në përgjegjësi, në kontroll të situatës atyre. Pra, unë, zonja Ademi, drejtuesi i policisë, njësia e kujdesit shëndetësor, pra të gjithë aktorët këtu që janë atje në këtë situatë, të bëjnë punën e tyre deri në normalizimin e situatës dhe çdo lloj interference jashtë Shkodrës do të ishte e dëmshme për këtë lloj bashkëpunimi. Dhe mund të kemi kohën pa tjetër për lukse të tila në momentin që kjo situatë përfundon, por as Shkodra, as një qytet tjetër e Shqipërisë nuk mund tjetë objekt loje. Jo, s'po flasim për loj, të flasim si situatë. Gjdo deklarat që vjen nga Tirana, lidhur me qëfar duhet bërë, qëfar së shbërë e tjere tjere duke treguar gjiqin, është loj dhe është loj e rëzikshme për Shkodrën. Qytetarët e Shkodrës meritojnë shumë të përse kaqë, tani ato ka nevojë për vëmendje, sigurisht dhe ata vetë duhet të ndërgjësojnë dhe duhet bëjnë maksimumin që të lecojnë dhe punën tonë, dhe mbi gjitha të jetë këj mirë kuptim dhe këj koordinim. A do duhet, për përsëritje njërë pyetjen që Shkodra të nështroj testeve masive? Sigurisht, përmenda dhe më herët, ka protokolle dhe ligje në fuqi të cilët përcaktojnë mënyrën se si kryhen testet, ashtu siç përcaktojnë dhe mënyrën se si unë kryej detyrat e mia aty, ashtu siç përcaktojnë dhe detyrat e kryetarit të bashkisë apo drejtorit të policisë. Pra janë të gjithë këto ligje që gjithë secili një mirë dhe duhet të bëjmë detyrat tona. Janë ekipet mjekësore të cilët përcaktojnë se kur merren testet, tamponët, mbi bazë të numrit të personave të raportuar pra nga ato që kanë rezultuar pozitiv. Nëse kemi një person i cili është infektuar dhe thotë që unë kam takuar 4 persona, atëherë do jenë 4 tampon, nuk kanë pse të jenë 70 tampon. Nëse do ketë më shumë personat të cilët deklarojnë nga ky rreth i kontakteve, sigurisht do shtohet dhe numri. Pra, ka patur një shtim të, për çështje fakti, ka patur një shtim të numrit të tamponëve të marrë, por kjo mbi bazë të raportimeve që janë bërë nga vetë personat e infektuar. Ashtu siç ka patur raste, ashtu siç ka patur raste. Ka një problem dhe ne kemi patur publikisht ndashtë në Durrës, në Tiranë, edhe në Shkodër, madje edhe në Lezhë, njerëz kanë ardhur nga Italia, kanë qenë të infektuar, kanë takuar njerëz tjerë dhe nuk e kanë thënë këtë gjë. Ashtu siç ka patur raste në fakt. Prandaj deri në farmacë duhet besuar deri në fund tek ajo çfarë raportojnë njerëzit apo jo. Po, shikoj, duhet të ketë një indicie për të bërë tampon, jo çdo kush mund të bëjë tampon, sepse në një situatë nëse e zmadhojmë problemin dhe dëshirat e gjithë së kujt për të kryer më shumë testime. Imagjinoni sikur të testohet e gjithë Shqipëria, nga ajo çfarë thon ekspertët. Kjo do ishte gjëja më e mirë. Ajo çfarë thon ekspertët,
koha e nevojshme që duhet pra që të maturohet, po themi virusi, dhe pra tamponi të tregojë rezultatin pozitiv, është përcaktuar. Dhe nëse sot personi infektohet dhe merr tamponi, gjasat janë që do dalë negativ. Nëse merret pas 5 ditësh, do shfaqet që është pozitiv. Megjithatë diçka është. Tu, për më tepër në fazat e izolimit ku besohet se është bërë maturimi. Ato dini shumë mirë se unë i pari dhe çdo kush tjetër aty e din shumë mirë se si dhe kur është e nevojshme që të merret një tampon, në mënyrë që të jetë sa më i saktë dhe rezultati që del nga tamponi. Dhe din dhe rrethin e personat të cilët duhen marë pra të testohen, ka patur dhe rase për shumë, kur një person ka qenë kontakt i personit të infektuar, par arsujet ndryshme kanë zjedhur mos e deklarojnë këtë gjë, më pas kur është bërë, më pas ka kërkuar, ka informuar, ose ka, është qasur ndë autoritetin mjekësor, duke kërkuar, jo, nuk është ndjerë keq, ka qenë, nuk ka pas fare shqetësime, nuk e dinte nëse e kishte ose jo, dhe ka kërkuar që të testohet, por sigurisht jo çdo kush mund të kërkojë të testohet. Dhe më pas ka të deklaruar se unë në fakt kam qenë person kontakti me personin që ka rezultuar pozitiv. Dhe e vetme mënyrë në këtë rast do të ishte që personi që ka që është bërë testi të deklarojë, po, unë kam harruar që ky person ka qenë subjekt kontakti dhe vetëm kështu mund të procedohet. Sigurisht ka protokolle që edhe mjekët janë detyruar t'i respektojnë. Dua t'i rikthejmë edhe njerë duke nisur sërish pyetjen me atë që thashtë edhe më herë, sepse Shkodra nuk mund trajtohet si gjithë qytetet e tjera në Shqipëri në këtë moment, për shkak të shtrirjes e infekcionit që ka. Na është vendosur një sistem ku kemi një fash orar 90 minuta të drejt për të dalë për të bërë ato blerjet e gjërat për gjatë ditës, dhe kemi një karantin, 20 orë kemi patur më shumë këtë fundjavë, izolim total. Ngrihet gjithmonë një pyetje që ndoshta në pamjet parë duket pak naive, sepse duket gati-gati sikur gjatë javës ose gjatë paradites nuk kemi virus, mas ditë shfaqet virusi të ndarkë dhe në fundjavë shfaqet virusi. Do duhet të kishte një lloj formule ndryshe gjykoni nga, sepse ju po e shihni Shkodrën nga afër, po e shihni në praktik. Tani, ajo çfarë bën më pak naive këtë situatë, është pikërisht... Jo, pyetja ime, mënyra se si e bëra pyetjen duket pak naive, por sepse këtë po thon njerëzit. Por, ajo çfarë... Duhet edhe me të qeshur kjo ndonjëherë, që zhduket virusi gjatë ditës, shfaqet ndarkë. Jo, ajo çfarë jep kuptim kësaj pasaj dhe çdo lloj pyetje tjetër mbi këtë e bën më pak naive, është pikërisht ndërthurja e masave të ndryshme dhe fashave të orarëve, pasi sigurisht nuk mund të izolosh në asnjë vend botës qytetarët të rindja gjithë kohës shtëpi, ndërkohë që ka shumë nevoje për furnizime me ilaçe, furnizime me ushqime, me nevoje të tjera që spitalore për të vajtur në farmaci e tjera. Pra janë shumë elemente të cilët merren në konsiderat. Dhe këto ndërthuren, kur këto ndërthuren... Po, në të kundër dhe kisha pyetje, nuk e kisha në këta. Dhe unë po them, pikrisht. Do me thonë, ideja është pse në fundjavë duhet izolimi total, kur gjatë javës dalin. Po, pra. Sepse dhe në fundjavë ne kemi nevoj të blejmë, shkojmë në farmaci. Ne kemi këtë fundjavë 3 ditë farmacit në bëllura. Por në fundjavë ne nuk kemi nevoj që të shkojmë në punë, si që janë për shumë administrata dhe shumë aktivitet tjera, të cilat mund të letësohen në fundjavë. Nërsa në ditët e javës, sigurisht kam një aktivitet më të shtuar jetësor, administrativ, punë e tjera. E para. E dyta, nëse ne të gjithë këto regula, në fakt, shkojnë në drejtimin e ndërgjegjësimit të qytetarëve për nevojën e respektimit të tyre, pra distanca e sigurisë, nevoja për të aplikuar para autorizim, përgjysmimi i frekuentimit të tregut, që do të thotë krijojnë ose reduktojnë flukset e lëvizjeve të komësorëve, pa prishur, pa cënuar sigurisht përmbushjen e nevojave jetike. Zoti Lamallari, ne patëm ndryshime në kodin penal shumë diskutuar, madje edhe të debatuar, sepse masat ishin shumë të forta, ndëshkimet, gjobat, madje edhe burgimi ishte shumë i fort. Ndërkohë që janë me qindra gjobat të vëna për gjatë këti muaji në gjithë teritorin e vendit, ndash për drejtues automjetesh, qoftë edhe për ata që kanë thyrë karantinën, edhe po edhe për këmësor cilët kanë dalë jashtë fashorajt apo pa atë autorizimin e nevojshëm. Të gjitha u falën nga kryeministri Edi Rama. Këtë e pyetim po a bëj si zëvendës ministër i brendshëm në fakt. Dhe ne e dim se çfarë karakteri kemi. Ne gjithmonë presim një lloj amnistie, kështu kemi pas bërë dikur edhe me dokumentacionet apo sigurimet e automjeteve, apo edhe me shumë edhe me mos pagesën e energjisë elektrike, pra për shumë çështje. Çfarë kuptimi ka që bëhen kaq shumë paralajmërime, kërcënime, pse jo?
ndëshkojnë ka shumë njerëz, të gjithë falen, por pas kësaj thua do bëhet nami. Sa besim duhet kemi unë si qytetare që pas kësaj do të bëhet realisht nami, kur unë mund të them, okay, derisa i fale gjithë tjerë, pse të mos më falësh dhe mua? Atëherë, mos harojmë që për 3 dekada ne kishim një boshllok ligjor që çdo vend normal i botës e ka penalizimin për shkeljet e karantinës dhe për hapjen e qëllimshme të pandemisë të virusit dhe në mungesë të këtij sankcionimi ligjor ishte nevojshme dhe adresimi me masa administrative dhe akte normative dhe urdhra që dilin e të diktuar nga situata. Sigurisht, me kalimin në fazën e parashikimeve ligjore me sankcione penale, tashmë mesazhi është shumë i qartë që nuk flitet më për pagesa me gjob apo këshillime, por çdo kush që është konscient për rrezikun që mbart dhe rrezikon ta përhap këtë edhe tek persona e tjerë, qofshin familjarët e tyre ose persona pa lidhje gjinore dhe familjare, sigurisht merr parasysh dhe ndëshkimin që e pret. Mirë, po në fakt në momentin që kryeministri del dhe thotë i kemi falur çfarë ka ndodhur deri më tani, sepse këtu konsiston dhe pyetja, a do duhej më mirë të kishim ndëshkime aty ku duhet atyre të shkojë deri në fund, sepse pati një lloj masiviteti të ndëshkimeve që të gjitha u falën në fund ditës. Falja nuk ndodhi përpara se të bëhej ditur dhe të kaloheshin dhe dispozitat ligjore në për cilat po diskutojmë. Normal dia thash. Nëse do të kishte ndodhur shumë më parë, atë do të kishim një boshllok, një hendek ku praktikisht qytetarët do të liheshin të lirë të bëjnë çfarë dojnë. Por në situatë të tillë, sigurisht ashpërsohet sanksioni që pret çdo skeles të ligjit dhe nevojës për të respektuar distancën sociale dhe masat e tjera. Kështu që këto në një farë mënyrë humbasin kuptimin e tyre. Por sigurisht kanë pasur efekt për sa kohë janë zbatuar. Dhe unë që shikoj dhe raportimet pra si të masave administrative të aplikuara, po ashtu dhe të autorizimeve të lëshuara dhe pra dhe kërkesave të adresuara policisë së shtetit dhe portalit i Albania. Dhe parë dhe në teren dhe lëvizjet e pra se si ullet fluksi i komësorve në qytet, duke që janë të ndërlidhura me njëra tjetërën në mënyrë të tillë që garantojnë që masat administrative japin efekt në adresimin e qytetarëve për më shumë aplikime për fashat, brenda fashave të orarëve, dhe nga ana tjetër kanë dhe për shkak të masës represive, ato detyrojnë dhe të mos dalin pa autorizim. Po funksionojnë këta dronët që lanë quat? Dronët pa tjetër që funksionojnë, në fakt dronët janë përdorur dhe më herët, janë përdorur si në rastet të shkelësve të rregullat të kodit rrugor, janë përdorur dhe në kontrolet për kanabis. Dhe kjo është tjetër gjë, kurse në këtë rast bëhet fjalë për qytetarë. Dronët po funksionojnë dhe pasi fotoimazhet e fytyrës janë më së nevojshme dhe të mjaftueshme për të parë nëse kemi persona të cilët domethënë ne kemi gjithë një fotografi aty në sistem. Por edhe mesazhet që lëshojnë dhe fakti që ke diçka aty pranë që po pra është policia aty që po të monitoron dhe po të parlamentojnë që pas kësaj vjen dhe sanksioni. Zoti Lamallari, faleminderit. Faleminderit që ishe në studio, faleminderit për bisedën dhe punën të mbarë. Shpresojmë që Shkodra të shërohet sa më shpejt. Shpresojmë të rikthehet pranverës me gjithë diellin dhe gjelbrimin. Për këtë duhet patjetër bashkëpunimi pa kufi dhe pa hezitim i çdo kujt, përfshirë dhe i medias dhe mbi gjitha ndërgjegjësim, shumë ndërgjegjësim. Faleminderit. Isha me zotin Besford Lamallari, zëvendës ministri brendshëm që është edhe i deleguari për situatën e koronavirusit në qarkun e Shkodrës.